Nevoja e lartë për financim në fushën e bujqësisë ka bërë që numri aplikimeve për të përfituar fondet kaloi për tej parashikimeve. Në 25 janar u mbyllën aplikimet për fondet e programit IPAR 2 me një shumë financimi prej 30 milion eurosh. Kemi marrë mbi rreth 360 aplikime, pasi janë disa që vinë me pauzë tani në momentin e fundit. Konsiderohet i suksesshëm, nëse ne shikojmë se si e kishin parashikuar ecurinë programin e parë në nivel aplikime, supozohet që një thirrje duhet kishte 150 aplikime, ndërkohë që e kemi superuar këtë gjë. Këtë thirrje ne e hapëm për dy masa, investimet në ferm dhe investimet në agropropunim për sektorin vetëm të frutaperimeve, pra e kishim goxhat të kufizuar krahasimisht me dy thirrjet e para dhe kërkesa progresivisht dhe shumë më e lartë. Tashmë pritet që dosjet të kalojnë për verifikim për të parë se sa prej tyre do të përzgjidhen për të lidhur kontratat. Ku investimet e mëdha pritet të jenë edhe në një filter më të madh. Logjikisht ne për investimet e vogla, po them traktorët, blerjen e traktorëve, mekanikës bujqësore, na merr shumë pak kohë që shkojmë deri në kontraktim. Shqyrtohet dosja për 3-4 javë ne shkojmë në kontraktim. Për investimet më të komplikuara, po them ndërtimin e kapanoneve apo teknologji që janë shumë sofistikuara në përpunimin e produkteve, mund të marrim më shumë kohë sepse na duhet të bëjmë një kërkim tregu për të verifikuar që çmimet janë në përputhje me kostot reale të tregut, që është një verifikim që e bën agjencia në përputhje me aktorët e tregut. Dhe ky është faktikisht emra akilit ku ne na mund të na vonohet procesi i kontraktimit. Nga programi i partë pritet të lidhen në total rreth 500 kontrata në bujqësi. Kemi 262 kontrata, ne teorikisht duhet shkojmë diku te 500 kontrata deri në përfundim të gjithë fondit të 94 milion euro që është programi i partë dysh. Dhe ndërkohë, paralelisht, po punojmë për programin i partë tresh, i cili gjithashtu duhet akredituar. Kemi nisur të punojmë për akreditimin edhe të masave të reja. Me investimet që pritet të nisin nga ky program, si dhe me skemën e naftës pa taksa, gjatë këtij viti bujqësia do të jetë një ndër sektorët që do të vijojë të udhëheqë rritjen ekonomike.